Jeton nëna? Po, po. Ku është? Kësu në Tiranë është në shpinë tonë dhe do të me shumë kënaqësi më të sjellim një ditë këtu që të bisedoni me të, se është shumë kënaqësi. Është vetëm një artiste gjallë nga filmi Skënderbeu. Që një film që ka bërë epokë, jo pse, do të thonë, po që në festivalin e Kanës të vitit 1954 ka fituar 2 çmime. Në festivalin e Kanës, film që ka fituar 2 çmime. Dhe unë kam krijuar një koleksion me postera të filmit nga gjithë bota, nga Gjermania, nga Italia, nga Franca, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Filmi është dhënë, ju e dini që Fanoli është autor i historisë Skënderbeut. Njohës i Skënderbeut, si ai, në atë kohë nuk ishte. Vjen filmi në Amerikë, në Boston, në Cambridge, Massachusetts, Bradel Theater, është një kinema shumë simpatike, në Harvard Square, është, do më thonë, 20 minuta me tren nga Boston, është Cambridge, është qytetin gjithu me Boston, që është Universiteti Harvardit. Dhe kam gjetë ditarin e Qerim Panaritit, që ishte editori djelit, Miki Ngushti Fanolit, që thotë në filan datë, fundi gushtit, fillimi shtatorit të vitit 1955, në mos gabojmë, shkuam me Fanolin dhe pam filmin Skënderbeu. Fanolit i pëlqeu shumë. Edhe mbas dy ditësh, shkuam përsëri. Fanoli shkoi pa dy herë filmin Skënderbeu në Amerikë, brada thirë, sepse ishte, po të themi, mishërim i gjallë i gjitha saj që Fanoli kishte studuar dhe kishte nëzirë, kishte botuar për Skënderbeu. Dhe vetëm para një dy javësh, unë arrita të blej një koleksion shumë simpatik të posterave të filmit Skënderbeu të në Itali. Janë rreth një seri prej 10 postera që i kam, po doni mund t'jo tregoj më vonë. Edhe aty do më thonë tregojnë imazhet të tëra nga ky film, shumë të bukura me ngjyra. Film që ka bërë epokë, ka bërë histori. Nuk është se është, do më thonë, që jam unë personalisht i përfshirë në këtë gjë, po vërtet nga ana artistike, nga ana e ngjyrave, nga ana e lojës aktorëve, nga ana e regjizoriale, që ishte një nga regjizorët më të mëdhej të botës, Jutkeviç, më të mëdhej të botës, po themi, është vërtet një nga filmat më të shquar në gjithë historinë e kinematografisë. Dhe po mendojmë të që do bëjmë me këto posterat, kam këtë koleksionin tim, edhe jam i dyzuar, t'ja dhuroj o muzeut Krujës, sepse është një muzeum shumë septik dhe i drejtori është shumë jaftë. Po, edhe mua më kalën shirë shumë mirë. Drejtori i muzeut Krujës është jashtëzakonisht jaftë, shumë i përkushtuar. E ka hapur atë muze, nga të pak të gjalluruar. Ose arkivit këtu, ose në fund mund t'i mbajtë vetë natyrisht, në më thëmë. Po, gjithmonë, sepse vërtet ti je pjesë e një prej ngjarjeve më të rëndësishme të Shqipërisë, siç është filmi Skënderbeu. Dhe unë duke menduar tani gruan që ishte ylli, do të thënë, ajo mund të ishte, duke barazuar me kohët e sotme, dje ishte Oscari, për shembull, edhe ajo ishte një prej grave që mund të parakalonte në Oscar, që s'do e pej tani. E tillë ishte pesha e filmit dhe pesha e zonjës që lojti mamicën. Kam dashur fakt aty bëhet çdo vit në festivalin Oscar, në festivalin e Kanës, çdo vit që ka një moment retro, pra bën një përkujtes të skaluarës. Edhe para pandemisë, më duket, pata një nismë, kështu i dërgova disa letra organizatorëve që shikoni, domethënë nëse keni dëshirë mund ta realizojmë këtë gjë, sepse është vetëm aktore gjallë këtij filmi sot. Filmi të madh. Edhe që unë mund ta sjell aty edhe që të bëhet një edhe është 54, është viti 54, është eksaktësisht saktë është 70 vjetori i filmit si vjet të luajtur në Kanësh, moment i jashtëzakonshëm, ndofta mund ta nxis përsëri këtë gjë me festivalin e Kanësh. Patjetër, duhet të riprovuar sepse është një ngjarje e madhe. Do vetëm vendin e duhur.